Rreshjet e shiut në vendin tonë nuk do të mungojnë as këtë javë, por sipas shërbimit meteoral, ato do të na shoqërojnë vetëm pjesën e parë të saj, e kryesisht gjatë orëve të 5 ditës. Prisim edhe shira të përkohshëm, këto kryesisht të lokalizuar në zonat malore, rrezikojnë edhe qytetet të veçanta të zonës ulë, duke përfshirë këtu Tiranën, Elbasanin, edhe më pak Beratin, ndërkohë që zonat bregdetare vijojnë në kushte shumë të favorshme, ku moti është kryesisht i kthjellët, ndërsa pjesa e dytë e kësaj jave sjell një stabilizim më të madh të kushteve të motit, duke bërë që në 80% të territorit shqiptar të dominojë moti i kthjellët, ndërkohë vranësirat do të jenë sërish prezente dhe kryesisht në ekstremet veri-veri lindje, më pak në zonat lindore, duke gjeneruar shira të izoluar. Ndërkohë termometri do të qëndrojë në të njëjtat vlera deri mes ditën e të mërkurës. Rritja e temperaturash parashikohet gjatë fundjavës, por maksimumi nuk do të kalojë 36 gradë Celsius. Nëse aktualisht në pjesën e parë të javës ne jemi në maksimalisht 32 apo 33, sërish presim 36 gradë Celsius të premte dhe të shtunë. Korriku i këtij viti parashikohet të jetë me temperatura tipike të muajit, ku ndryshe nga vitet e shkuara, nuk pritet periudha tepër të nxehta disa ditore. Nuk ka asnjë sinjal nga asnjëri prej modeleve numerike të parashikimit që të na, si thua, të na alertoj për periudha 3-4 ditore me temperatura 37 apo mbi 37 gradë Celsius për territorin shqiptar. Ky muaj korrik, shumicën e ditëve është shumë pranë vlerave tipike të temperaturave të korrikut dhe në fare pak ditë ai devijon me 3 apo 4 gradë Celsius mbi këto vlera tipike. Ndërkohë, sipas vlerësimeve paraprake të shërbimit meteoral, vranësira dhe rreshjet e përkohshme të shiut, kryesisht në zonat malore, do të jenë të pranishme deri në fund të muajit.